kur jemi tek shëndeti, kur jemi tek floku, thonjt, e, kur jemi tek lëkura, gjithmonë ma s'miri është me përdor produkte natyrale nga Natura Terapi. Bëhet fjalë për kolagjenin peptid. Kolagjen peptid i cili na vjen nga Natura Terapi, edhe me shije të ndryshme, përveç kësaj edhe me vitamina që i ka brenda saj, vitaminën C, Edhe është e mirë për lëkurën tuaj, është e mirë për flokun tuaj, për thonjt tuaj, edhe për energjinë që ju mban gjatë ditës. Kështu që s'ka njeri sot që nuk është tu e përdor, pse mos m'u bo edhe ju pjesë e saj. Sidomos persona 30 plus, ata që kanë nevojë sidomos me rujt lëkurën, me rigjeneru se a din tash 30 plus, shkojnë ka një plakje e lehtë simpatike aty që ndodh, ka dalë dale, po Kolagjeni peptid që na ndihmon shumë. Kështu që porositni produktin në Natura Terapi, porositni në Facebook, në Instagram, aty ku e gjeni edhe keni si procedurë shumë të lehtë. Një mundësi që ju vjen me ofertën fantastike që kanë brenda saj, nga Natura Terapi.